Krishnik Spahiu nuk përmbahet, nëna akoma s'ka bërë prokuror të jetoj 4 peshqit e mëdhenjë. I shkreu i aleancës kuqezi Krishnik Spahiu thot se ai vetë nuk është optimist për punën që po bën SPAK. Të gjithë presin nga SPAK-u edhe qytetarët edhe te faktori ndërkombëtar që e kanë mbështetur. Por unë jam skeptik ndaj SPAK, vetëm për një arsye. Në qoftë se SPAK-u nuk do të jetoj 4 peshqit e mëdhenjë, do të dështoj. Tha Spahiu. Po kush janë 4 peshqit e mëdhenjë? 4 peshqit e mëdhenjë janë presidenti Ilir Meta, kryeministri Edi Rama, ish kryeministri Sali Berisha dhe Lulzim Basha. Në qoftë se SPAK-u nuk jeton këta, do të dështoj dhe nga SPAK do të kthehet në SPAK. Jam skeptik sepse nëna akoma nuk ka bërë prokuror për të hetuar 4 peshqit e mëdhenjë. Tha Spahiu.